Sindroma duar këmb gojë është sëmundje e cila po prek javët e fundit shumë fëmijë të çerdheve dhe të kopshteve. Shfaqja e ekzemave apo shenjave si infeksion i zakonshëm në pjesën e gojës, duarve apo këmbëve zgjat thuajse 10 ditë. Mjekët pediatër listojnë simptomat dhe dinamikën e sindromës. Qarkullon shumë që nga çerdhet, kopshtet, shkolla, ajo që është karakteristike janë puçrat, të cilat fillojnë kryesisht në pjesën e gojës dhe të gjuhës dhe pastaj aty fillon edhe problematika kryesore, pëllumve të duarve dhe të këmbëve, por ndonjëherë mund të jenë në gjithë trupin. Mund të ngatërrohet edhe në forma të rashit viral, fillojnë kryesisht pas temperaturave. Kjo është një sindrom në fakt që fillimisht mund të ngatërrohet edhe me atë që ne e quajmë lje e dhëmbë ose varicela, sepse shpeshherë ka ato pustulat, ato vezikulat që janë të ngjashme. Pa diskutim që do ketë shtim të rasteve. Ës sindrom që në fakt e kemi vërejtur edhe para 2 apo 3 viteve, para periudhës së pandemisë. Mjekët tregojnë gjithashtu edhe medikamentet që duhet të përdoren gjatë trajtimit, ndërsa apelojnë që antibiotikët të mos përdore në asnjë moment. Nuk ka trajtim antibiotik, absolutisht, vetëm në rast komplikacione shumë të rënda. Trajtimi është me antipiritik për temperaturën, është me antiviral, është edhe me antihistaminik, për shkak sepse shpeshherë mund të kenë të kruara dhe mund të krijojnë problematikat e veta. Sindroma është e transmetueshme dhe ka disa shkaqe që e favorizojnë përhapjen. Është ngjitse, sigurisht, është transmetuese. Po dhe kemi pasur raste. Mbaj mend të një pacienti e cila ishte në kopësht dhe pastaj e transmetoi te jati, të njëjtën simptome, të njëjtat karakteristikat të virusit koksake ajo që i jep, por që unë kam përshtypjen që ambientet e mbyllura tashmë, mos aerosi ambienteve, fakti që ka shumë fëmijë në kopësht edhe në çerdhe, ajo influencon edhe i shton. Pastaj duke qenë që transmetohet, fëmijët prekin lodra, përqafohen me njëri tjetrin. Shqetësimin për rritjen e numrit të prekurve e ngren mjekët në thuajse të gjitha qendrat shëndetësore në mbar vendin.